Drejt për drejt aktu në report televizion, është dhënë edhe vendimi i apelit të posaçëm për Fredi Bejlerin, ku ne do të marim më shumë detaje me kolegen ton Keti Banushi, ku të pranishëm edhe këtë herë nuk ka munguar as ambasadoria greke akredituar në Tiran. Përshëndetje Keti. Përshëndetje Nertil, jo vetëm ambasadoria greke, por ishin dhe dy avokat nga dhoma avokatisë greqisë, pra bëhet fjalë për Dimitros Vervesos, kryetari asamblesë dhomave të avokatisë greqisë, dhe Patrick Henry, presidenti avokatëve pa kufi. Edhe këta ishin të pranishëm në seancën e cila zgjati dhe 45 minuta, ka qenë pranishëm edhe vetë Fredi Bejleri, kanë qenë të njëjta kërkesa, ka kërkuar ndryshim të masës së sigurisë për çështja tashmë ka kaluar në gjyq dhe nuk ka rrezik për prishje prova. Gjithë qëllimi është që zoti Bejleri të dalë i lirë në mënyrë që të bëjë betimin, por gjyqtari Engert Pullumbi i gjykatës së posaçme të apelit e ka refuzuar këtë kërkesë. Si që ta dhe ju ishte dhe ambasadoria greke, asnjëri nuk bëri ndonjë deklarat për mediat pasi doli nga seansa, por kanë njoftuar një konferencë shtypi që do ta bëjnë në orën 13:30, ku do të japin edhe pretendimet e tyre në lidhje me për mediat shqiptare. Pra, ata ishin të paktën dy avokatët grekë, të dhomës avokatisë greqisë, kanë qënë në cilësinë e bëshguesve në këtë seancë, e cila për hirtë të vërtetës ka pasur interesimin përveç edhe Vangjel Dules, o deputeti dhe kreu të PBDN-së, i cili ka qënë ende më herët i pranishën në seancë. Pra, është një luftë e madhe që bëhet nga mbrojtësit e zotit Bejleri. Kjo është era e parë për shkakun që dy avokatët që vinë nga Greqia, pavarësisht se janë në rolin e vëzhguesit që ndjekin seancën e Fredi Bejlerit. Është era e parë që paraqiten dhe marrin pjesë në seancë, kanë qenë përfaqësues nga ambasada më herë, po të paktën në gjykatën e posaçme është era e parë që janë dy avokat në këtë cilësi, në të rolin e vëzhguesve sipas tyre dhe ndërkohë që kanë njoftuar edhe një konferencë për shtyp. Janë të shumta kërkesat që janë bërë nga avokatët, pas kësaj kërkese pritet edhe një kërkesë tjetër të shqyrtohet në gjykatën e lartë, ku është kërkuar rekursi këtyre vendimeve, e cila për cilën nuk ka dalë ende data. Pra janë shumë kërkesat të zotit Bejleri dhe të avokatëve të tyre, sapo refuzohet një kërkesë, vijon kërkesa tjetër dhe gjykatat vjen në lëvizje, megjithëse çështja tashmë ka kaluar në gjyq dhe pritet që të nisë shqyrtimi gjyqësor. Gjithë qëllimi është që zoti Bejleri të lërë qelin në mënyrë që të gjykohet në gjendje të lirë dhe paralelisht të ushtrojë dhe detyrën e kryebashkiakut. Ndërkohë ka pasur dhe një incident para se të fillojë kjo seancë, ne ndjekim edhe një moment që ju keni arritur me grupin tonë të xhirimit, keni filmuar, ndjekim dhe e komentojmë së bashku. Keti, çfarë konkretisht ka thënë zotëria, kujt i është drejtuar? Në fakt, reagimi i tij ka qenë që në fundjavë të procesit ka qenë një nga personat që janë që ndodhen rëndom në gjykata, pra si në gjykatën e posaçme, por dhe në gjykatën e penale, nuk ka lidhje, nuk ka pasur të paktën nuk ka pas lidhje me procesin, por ndoshta fakti që ky proces është politizuar shumë dhe ndoshta nga të rrallët procese që ndonë se është në gjukat dhe qështja është në gjukim, vinë përfaqësues politik për të marrë pjesë, ndoshta kjo ishtë ka qënë arsyeja e rritimit këti qytetari, cili të paktën për mikrofonin tonë tha që është një qytetari lirë dhe ndjehet i ofenduar që në një proces që ndodhen këto situata, që nuk ndodhen asnjë proces tjetër. Me gjithë se kemi pasur dhe personat të tjerë të akuzuar, kemi pasur dhe personat të tjerë të huaj, ndoshta dhe jo shqiptar të akuzuar, vetëm përveç se pranisë që kanë patur përfaqësues në ambasada që janë interesuar për të paktën për personat që ata përfaqësojnë, për bashkombasit e tyre nuk ka patur ndonjë reagim të tjetër ose
të bëjnë deklarata për çështje politike. Ndoshta zoti Beleri dhe të gjithë përfaqësuesit politik që marrin pjesë në për seanca, duket që ka ngjallur dhe reagimin e këtij qytetari, i cili të njëjtën gjë nëse e vini të re u thot edhe personave përfaqësuesve, të cilët ishin të pranishëm, nuk ishte vetëm thjesht për me ambasadoren, por e kishte edhe me personat e tjerë të cilët ndodheshin në seancë dhe ditën e sotme janë lejuar në seancën e mëparshme që u bë në gjykatën e posaçme kur çështja po kalonte për gjykim, nuk u lejuan të merrnin pjesë persona të tjerë, ndërkohë që në seancën e sotme që ishte një kërkesë për ndryshim të masës së sigurisë në gjykatën e apelit që ishte ankimuar vendimi shkallës së parë, u lejuan të jenë në cilësinë e bashkëpunësit të gjithë personat. Ndërkohë Keti, tani është një kemi rekurs në gjykatën e lartë. Çfarë etapash janë deri tek gjyqi përfundimtar i Belerit, pra kur hetimet janë mbyllur? Tashmë etapat që po ndjek Beleri dhe kur do jetë nisja e gjyqit? Në çdo moment, çdo i pandehur, deri në momentin që të shpallet vendimi, ka të drejtë kërkoj ndryshim të masës sigurisë. Dhe me sa duket, zoti Beleri nuk lë asnjë moment pa bërë kërkesa. Pra, pasi për refuzohet një kërkesë, vijojnë kërketet e tjera. Pra, po thuaj se i ka vënë të lëvizje të gjitha gjukata, që nga gjukata e Vlorës, ku më dha dhe masa para prake, gjukata e apelit të përgjithshëm në Tiranë, gjukata e shkallës së parë, të GKKO-ja, gjukata e apelit dhe gjukata e lartë, e cila e ka shurtuar njëherë si kërkesë, por pritet ta shurtojë edhe njëherë tjetër. Pra, është përpjekje e madhe që bëhet nga ana e avokatëve dhe zotit Beleri, i cili duhet thënë që të paktën në disa herë ka pretenduar që ose ka nxjerrë, ka dhënë deklarata që nuk do të jetë i pranishëm në proces, siç ndodhi një seancë më parë, dhe më pas nga mezi i procesit ka kërkuar që të jetë i pranishëm në proces. Pra, është një interesim shumë i madh dhe një mund të them një përpjekje shumë e madhe për të ndryshuar masa e sigurisë për zotin Beleri. Pra, deri në këtë proces, deri në këtë fazë jemi që çështja ka kaluar për gjykim dhe fakti që avokatët nuk kërkuan gjykim të shkurtuar do të thotë që kjo çështje mund të zgjasë në kohë me numrin e dëshmitarëve që do të fiten, por qëllimi i nuk është përfundimi i procesit sa më shpejt, por është lirimi i zotit Beleri në një masë tjetër sigurie në mënyrë që të ketë mundësi të drejtojë bashkinë e Imarës. Faleminderit Keti Banushi për gjitha këto informacione dhe detaje, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje nëse do të ketë zhvillime.